Qeveria e Kosovës në mbledhjen elektronike të mbajtur të enjtën ka marrë një sër vendimesh. Kabineti qeveritar ka miratuar vendimin për kursime dhe ndarje buxhetore, si dhe janë ndarë mjetet për shtesat e njëhershme prej 100 eurove për fëmijët në 16 vjeç dhe pensionistët. Qeveria po ashtu ka miratuar edhe vendimin e Ministrisë së Mbrojtjes për dërgimin e kontingjentit të FZK-s në operacionin humanitar si pas kërkesës së Republikës së Shqipërisë me qëllim të dhënjës ndihmës në kërkim shpëtim. Po ashtu u aprovua nisma për lidhjen e marrëveshjes për bashkëpunim në fushën e sigurisë përmjet qeverisë së Kosovës dhe asaj të Turqisë, si dhe nisma për lidhjen e marrëveshjes për bashkëpunim policor përmjet qeverisë së Kosovës dhe asaj Çeke.